Rasti më i rëndë që unë kam punuar në skenë 2009 ka qenë kur kam pas babën në kom prej në fraktit në fillimisht në Prishtinë, që i falenderoj gjithë ata mjek që kanë bërë përpjekje me shpëtu me këtu në jetën në Ferizaj, e pasaj është shëru në Shkup. Një muaj ditë unë e jumë kanë sezon me dasma me mrami, ja që më dhimbje madhe, po s'ke s'ka të banë, do më thonë që ato janë gjërat që të forcojnë në tarmën. Edhe shumë mirë që në fakt nuk kena kanë popull paragjikus, jo krejt, por ka shumë paragjikime tash, si jam mundësën Facebook, jam mundësën më shprej gjithë kush i pe krevetit, prej dështë anë prej vecesat, e shkru në dëkësh, i eshe që aty edhe shkru në komente, kam pas dëshprime shumë herë, po janë personi pa dërzuar, jam ashti fort. Kështu që kam vazhduar. Për krahas këtyre vështirësive, Ljabi nuk është dërzuar kur, dhe vazhdon të mbetet besnik adhuruesve të këngëve të tij. Këngëtari na tregon sekretin se si i ka rezistuar kohës për kaq shumë vite. Sekreti është që e thash jam i padërzuar në rrugën time, se kam Zotin edhe kam publikun. Publiku dhe Zoti vendosin për punën që jam kthy shumë më shumë më mirë se sa kam qenë në të kaluar. Edhe se atë kohës kërë isha politikë dhe isha e ke upë me karrierë, me gjithë shka, përta me humanizme këtë, ajë dashtë i zoti janë zdi, është e pa kërëtën se si e më rikëthy ka shumë. Ndërkaq, këngëtari veçon momentin e parë kur ka dalë në skenë, si dhe falenderon publikisht mësuesin e ti tashmë të ndjerë. One faktikisht unë vi pej familjes muzikore, me traditë muzikore, baba, motrat, saranda, islami, kam kënduar në shtëpi, kam kënduar në për familje të mija, familje tona, ku jenë kanë. Por me darë para publikit, ka qenë vitin 1992, në fshatin Balaj të Ferizajt, Ferizajt ka qenë festa 28 nëndorit. Dhe në atë ko, nuk ka pas, si kur sot që mbahën e nuk shkojmë, pak të është me katë që shkojmë, që si angazhojmë fëmi të anë, rinin, me marë pjesë kur është festa komtare, e flamuj komtare, edhe 28 nëndori ka qenë fest që kanë ardhë në kohë edhe gurbeqarve, dhe mu më thërën me këndu. E kom këndu kongë në muzeun historik, dhe një kongë të Ismet Begjetit, valpë se unë gjithë qjeli, e keni aty, do më bati kënoj patriotizmit. Ka qenë një moment të jashtë zakonshëm, sa që kam pas emocione, kam kajtë mas ati emocione, se më kam dorë tërkit përveç durve të nanës e të babës, kam dorë tërkit në një 100-200 persona, sa kanë qenë, i përshëndes gjitha da. Por këtu, kjo është merit e mësusit Hasan, familjës Sadigo, të ndjerit, që unë i kërkoj fali, publikisht ka qenë koha e pandemisë dhe nuk u lejonin me shkuen me pa, ose diçka, e kem lanë ndërko, unë i kërkoj fali publikisht që s'kam shku akoma, por për këto gjana ka kohë gjithmonë vetëm që t'jesh mirë njerëz dhe duhet të shkosh me ngushëllu ose me uru familjet sikur kjo që ishte. Ka qenë tepër emocion i mirë dhe unë atë video kam publikuar në kanalin tim që mos më mufshi. Kur ma kanë dërguat, atë video ka qenë para një 70 vite. Me lotë kemi qa, këtë familje, se është ndjenë interesantë kur kini material tani në atë kohë. Së nësë kemi pas video kamerët.